Pas investimit me fondet të qeverisë shqiptare para 2 vitesh është rikonstruktuar plotësisht kudina e shkollës së bashkuar Bulerat në Dropullin e Sipër, kurse nxënësit e njësisë administrative Dropulli Poshtëm frekuentojnë shkollën e mesme të bashkuar Dervician. Kërkesa e kahershme e banorëve të zonës, shoqatës së prindërve, mësuesve dhe nxënësve po bëhet realitet. Prej disa ditësh, shkolla e bashkuar Dervician i nënshtrohet një rikonstruksioni të plotë. Qeveria shqiptare akordoi një fond prej 116 milion lekë të reja për rikonstruksionin e plotë të shkollës së bashkuar Dervician, ndërsa mësimi zhvillohet në 2 godina të tjera, të cilat plotësojnë kushtet optimale. Njëkohësisht, me këtë investim do të bëhet realitet për herë të parë edhe ndërtimi i palestrës së sportit. Do filloj rikonstruksioni i shkollës, edhe godina e shkollës, do filloj edhe ndërtimi i palestrës, i cili ai do të jetë një ndërtim i ri, e cila ka munguar shkollës për gjithë kohën që shkolla ka ekzistuar, edhe për këtë ndihemi shumë entuziast, sepse patjetër që nxënësve do të kenë, domethënë, një ambient ku do të zhvillojnë jo vetëm orën e edukimit fizik, por do të krijojmë edhe klasa sportive. Sipas parashikimeve, në shtatorin e vitit të ardhshëm, vetë rishkollor do t'i gjejnë nxënësit dhe mësuesit në ambientet e reja të shkollës.